A thua të ketë menduar kryeministri Edi Rama dhe struktura socialiste për të ribesuarit ose për zëvendësuesit e rinj? Diskutojmë për këtë temë dhe jo vetëm sot në studion e ditarit me analistin Aristir Lumezi. Mirëdita dhe mirë se vini. Faleminderit për ftesën, mirëdita. Sot Lumezi, është kohë pushimesh, në qetësi është politika, megjithatë mendimet kanë filluar të na vinë edhe ne sepse refleksioni duhet të jetë i shpejtë. Shtatori ndoshta duhet ta gjej gati me emra dhe të ribesuar kryeministrin. A ka pasur kohë ti mendoj dhe si e parashikoni ju? Ne flasim për disa ribesime të mund por nuk ka garanci. Pikë së pari duhet të kujtojmë apo dhe të kuptojmë që kryeministri është një politikan i surprizës, por dhe i minutës fundit. Ai gjithmonë në ndryshimet qeverisë që ka bërë, si për qeverinë e re, po dhe për ndryshimet që ka bërë në mes të mandatit, i ka njoftuar në minutën e fundit, mbaj mend asamblen e 2018-s kur dhe vetë ministrat e morën vesh në ato moment që ishin shkarkuar, një 7 ministra që ishte... E në momentin kur dëgjuan publikisht emrat. Po. Ky mandat, si që ka theksuar dhe vetë kryeministri, do jetë diçka krejt ndryshe nga dy mandatet e para. Për shkak edhe të konsumimit, edhe për të shkak të një imazhi, sepse gjithmonë qeveria luan me imazh dhe kryeministri e ka qef çështjen e imazhit, do kërkoj, do më thënë, që të kryojnë publik një imazh krejt ndryshe nga i që kemi parë deri tani, ato qeverit klasike që dalin nga prandaj mendova që diskutimin mbi ndryshimet e mundshme të shtatorit ta vendosim pikërisht në kontekstin e një mandati të tretë që edhe vetë Edi Rama e quan historik. Cilat mund të jenë, të çfarë natyre mund të jenë ndryshimet, zëvendësimet ose edhe riciklimet? Pak informacion në rrjedh në fakt nga zyra e kryeministrit, cila zyrë ka qenë me pushime dhe e ka marrë me vete zyrën, themi. Të pakta kanë qenë konsultimet që janë bërë dhe mund dim, do më thëmë paka shumë, që 2-3 ministri janë ato të sigurta ose të konsoliduar dhe për shkak të situatës, për shumë si që është Ministria Shëndetësisë, e cila zonja Manasiliu ka qenë në kontakt, ka qenë më e luftuar në aktivitetin e saj, në punën e saj, më e promovuara dhe me rezultate si nga vaksinimi dhe nga pandemija. Ndoshta duke qenë në vimësi të një betaje, duke si një nevojë që ka kryeministri për ta lënë në postë. Për një vijushmëri të saj. Po ashtu dhe zonja Balluku, e cila disa sfidat saj që në marrjen e mandatit i realizoi, siç ishte aeroporti i Kuksit, bypassi i Vlorës, këto bypassi i Fierit, po ashtu që është vënë në punë gjatë mandatit të saj. Ministria jashtme, zonja Gjaçka, mendoj se dhe sipas burimeve që disponojmë që duhet të jetë në një vimësi të punës saj edhe për shkak të ardhjes së afganëve dhe ajo është koordinatorja e të gjithë këtij operacioni, i cili do vazhdojë, do jetë i gjatë. Pastaj pjesa tjetër kam përshtypjen që duhet të ketë një përbërje teknokratësh në qeverinë e re. Jo më kotë kryeministri zhvilloi disa konsultime me personalitetet fushave të ndryshme të shqiptarëve të diasporës, të spikatur apo të evidentuar në profilet e tyre profesionale, të cilët kishin shprehur dëshirën edhe vullnetin për të ardhur dhe për të shërbyer pranë administratës. Nuk di se sa këto emra që janë përzgjedhur dhe piketuar nga vetë kryeministri ishte kryetari i jurisë, të themi është do jenë pjesë e kabinetit qeveritar, po që do jenë pjesë e administratës, kjo është e pa diskutueshme. Qeveria është, ministrat janë funksion politik dhe ajo ku njerëzit marrin direkt shërbime nuk është ministrë, po janë drejtorit poshtë, drejtorit e rajonale dhe defekti më i madh tek shërbimi për qytetarët është qendron në hierarkinë poshtme. Megjithatë jemi te simbolika e emrave. Duket se do jetë edhe korrigjimi i madh që pritet të bëjë kryeministri. A do të shërbejë ky korrigjim nëse kemi këto prurje të reja apo i quajmë të freskëta, njerëz profesionistë të përgatitur që ne i duam dhe i kërkojmë që mund vinë nga diaspora shqiptare dhe kanë shprehur një lloj gatishmërie. A besoni se i shërbejnë vetëm për çështjen e imazhit, pra simbolika e emrit që ata përfaqësojnë, apo realisht mund kemi pritshmëri për ndryshime drastike ose domosdoshmëri? Nëse do rrim tek deklaratat, do qëndrojmë tek deklaratat. Deklaratat janë të tilla që këta persona, kjo frym duhet vi që të ndryshoj qeverin, partin socialiste dhe këtë loj status quo në politikën shqiptare.
nëse shohim pastaj përtej deklaratave, është shumë e vështirë që të thyhet kjo lloj një lloj kështjelle që është ndërtuar dhe është vendosur për shkak të një lloj vertikalizimi të drejtimit të vendit. Shpesh duket si një standard që i nënshtrohet kushdo që i bashkohet dikastereve, sado i ri ose sado i ndryshëm tjetë. Po është për të ardhur keq sepse pas 30 vjetësh pluralizëm dhe demokraci duhet të ishim në standardin e shumë vendeve të tjera, të paktën të atyre rreth nesh, kur teknokratët janë ata që marrin dorë frenat e vendit, punët e vendit dhe pjesa politike pastaj është orientuese, por këtu tek ne ende vuajmë këtë pjesën e pushtetit vertikal ku çdo gjë vendoset nga kryeministri dhe ministrat apo niveli i poshtëm pastaj rajonal dhe vendor është zbatues i urdhrave të kryeministrit në publik ose në telefon. Pra ju duket se lehtësisht e imagjinoni një administrat ndoshta të ristrukturuar që vjen me frymën dhe eksperiencën perëndimore, por familiarizohet me standardin shqiptar. Do shikojmë se sa do ta sfidojë, domethënë këtë lloj mentaliteti që ende vijon në legjislativ, në qeveri, në ekzekutiv dhe në të gjithë jetën e vendit. Pra ne vuajmë nga uni. Pra kryeministri vendos për gjithçka, merret leje nga kryeministri. Nëse nuk e miraton kryeministri, nuk ka asnjë lloj pavarësie në të gjitha nivelet e mposhtme. Edhe kështu do të qëndrojmë në të njëjtën element, tek centralizimi i informacioneve, tek uni dhe mungesa e transparencës që duket se ne e vuajmë në çdo drejtim. Kështu ka ndodhur edhe me çështjen e nxehtë të afganëve që ka qenë tema kryesore e këtyre ditëve të gushtit. Nuk kemi marrë asnjë informacion të drejtë për drejtë, nuk na është konfirmuar pothuajse asnjë informacion. Kemi qenë në ditë të gjata në pritje edhe në aeroportin e Rinasit, por ende asgjë e zbardhur. Ne nuk dimë të kenë mbërritur, konfirmime s'kemi pasur, por kryeministri është treguar pak më bujar me mediat e huaj. Pse besoni se ka zgjedhur kësaj? Është një lloj strategjie e menduar apo aksidentalisht preferon të jetë më i sinqert me ndërkombëtarët? Nuk ka çështje sinqeriteti, mendoj unë, duke e njohur zotin Rama se si funksionon. Ajo që duhet dhe votën që ka marrë zoti Rama është përgjigje apo llogaridhënie ndaj votuesit shqiptar. Zoti Rama ka zgjedhur që të flasë me botën, jo me shqiptarët. Flet në gjuhë huaj, atë që i ka thënë, akuzon gjithmonë opozitën që mos fol për hallet e Shqipërisë në gjuhë huaj në Bruksel apo në vende të tjera. E kur i akuzon për nxirjen e imazhit. Ai po e rregullon imazhin, por një imazh të personifikuar, sepse personalizuar, sepse po flet, po thotë që unë po marr, po pranoj kodet. Pra, është një lloj aksioni i tij personal, ku në gjuhën huaj i thotë europianëve kryesisht, por dhe botës që Shqipëria është një vend kaq i vogël me këto mundësi ekonomike, por ne jemi shumë bujar për të pritur mira afgan, numri të cilëve ne nuk dimë, vetëm mund ta supozojmë, por nga burime që të zyrave dhe organizatave që operojnë në këtë fushë, pritet që të jetë me 10ra mira afgan, të cilët do mbrinë ko pas kohë në Shqipëri. E pra, duke se nuk flasim për kontingentet e vogla për cilat fliste Ministria Jashtme në ditët e para të këtij diskutimi. Pati një, do më thënë, jo koordinim i sakt, sepse fillimisht u tha disa, do presim jetë gatshëm për të pritur disa qindra. Pasaj ato u bën 1.000, më pas u bën 2.000, 3.000, dhe nuk dim se sa, deri ku do shkoj ky mishit, pak të nëzyrtarisht. Ajo që të nuk të vjen mirë kur shikon gjithë të histori, është fakti që Zoti Rama është votuar nga shqiptarët. Shqiptarët minimalisht duhet të kenë një informacion sado jo konfidencial, jo bisedat që janë bërë me palën amerikane, por ajsa zoti Zaev apo zoti Kurti e kanë bërë dhe zoti Zaev është prehur sakt që ne ofrojmë akomodimin, ndërsa kostot e qëndrimit do t'i përballojnë qeveria amerikane, por dhe organizatat tjera ndërkombëtare. Që me gjasë duhet jetë e njëjta formule zbatuar dhe në Shqipëri si mikpritse, apo jo? Sigurisht, ai ka thënë edhe afatin që ata do qëndrojnë. Ka thënë një afat prej 90 ditësh. Ne nga këto nuk dim asnjë lloj shifre. Thjesht, kryeministri flet në gjuhë huaj duke i thënë botës që unë jam ky protagonist, ka marrë këto rrisje për sipër, edhe pse populli im më ka votuar, por populli e ka votuar, por nuk e ka votuar për
pritjen e afganëve apo duket sikur kryeministri teksa prezantohet institucionalizon veten edhe meritat e tij personale, duket sikur flet për aftësinë e një kryeministri dhe jo të një kombi. Vijojm për inerci me një lloj arrogance dhe pse këtu bëhet fjalë për një vendimarrje që shqiptarët kurrë nuk I kanë thënë atij që është nevojë që mos trokit dhe mos hajde në shtëpinë time, e ka treguar me vite, prej vitesh sepse jemi dhe popull që kemi dalë jashtë, kemi trokitur në dyert e Europës dhe na kanë pritur. Kjo është e munguar dhe kjo të vjen keq nga kjo qëndrimi I zotit Rama që I shmanget vazhdimisht sepse nuk është se nuk e kemi provuar. Unë e kam provuar që ti kërkoj ti marr intervistë zotit Rama dhe nuk kam marr asnjë lloj përgjigje. Domethënë do flasim, do bëjmë, por ende asnjë lloj përgjigje që ai të flasë në shqip për votuesit shqiptar, sepse është detyrim në fund fare. Krejtësisht e vërtet, meqense jemi te komunikimi arrogant I kryeministrit që duket se rëgjua që ka zgjedhur ta bëjë me të vetët ose me popullin e tij, po ndiqja me shumë vëmendje një prej komunikimeve të tij virtuale që ai preferon ndonjëherë t'i bëjë në rrjetet sociale dhe ishte një qytetar shqiptar që e pyeste ose kërkonte llogari transparencë në këtë drejtim, duke I thënë se jemi meritor të informacionit dhe I tha se ju ma besuat këtë mision. Është ajo që thash, që Zoti Rama vërtet është votuar, por nuk ishte në asnjë pikë programi I tij që ne do marrim 10.000, 5.000, 6.000, 1.000 afgan, apo çfarë do lloj komësie tjetër, të cilët ndodhen në një moment vështirë të jetës së tyre. Nëse nuk e kishte në program, ka detyrimin, si çdo kryeministër tjetër, të dalë para publikut, para shqiptarëve dhe të thotë disa, të jap disa të vërteta ose disa informacione që nuk cënojnë marrveshjen që ka bërë, a nuk e dim a ka bërë marrveshje apo jo, apo është vetofruar Zoti Rama, sepse djelet zova që Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë arritur marrveshje për të pritur Afgan me Spanjën, Katarin, pra këto janë marrveshje të arritura. Zyrtarisht dhe formalisht. Ishte për 4.000 Afgan që do t'i mikpres. Ne kemi, me sa duket, vetofrim. Dhe Zoti Rama, me sa duket, ndoshta është dhe ai në dilemat e ti, se është I paqartë se çfarë do, sa do marë, si do marë, kushtet e një marveshje, por me gjitha të ne prap duam një sjarim, presim një sjarim nga Zoti Rama. Qytetarët ka nevoj për të lloj drite. Dhe nëse shkojmë tek mandati tretë, I cili duhet jetë ndryshe, edhe komunikimi dhe transparenca duhet jetë ndryshe ajo që ka munguar në këto drite. Ky do të ishte një tjetër reflektim për cilin do të kishte nevoj kryeministri Rama, por jo vetëm, edhe gjithë së rreti. Është momenti për ta parë që është një mandat ndryshe. Zoti Lumezi, megjithatë, meqense folet për marrëveshjet zyrtare ekzistuese për rasin afganëve, ne dëgjuam kryeministrin Kurti pak ditë më parë, I cili po thoshte se ka rreth një muaj negociata me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, çka do thotë se kjo ishte një kërkesë nga ana e SBA-ve të paktën për Kosovën. Komunikimi ka qenë, pra Zoti Kurti e zbuloi, të themi në disa elemente të këtij operacioni që edhe Kosova do pres afgan. Por edhe me palën shqiptare pa diskutim, sepse kanë ardhur dhe kanë lëvizur dhe emisar, themi, nga Pentagoni, nga Departamenti Shtetit, por dhe ambasadori Amerikan është mjaft aktive, e ka dëshmuar dhe me statuset e saj që po punon, ka vëzhguar dhe nga afër dhe kontakt me zonjën Gjatshka dhe ambientet ku do strehohen. Pra, nuk ka një vakum aktiviteti diplomatik, apo politik në këtë drejtim. Thjesht vakumi është tek informacioni ynë, që ne kemi një lloj shkëputje mes asaj që ndodh dhe informacionit që duhet kemi. Dhe kjo është papranueshme në këto vite, në këtë periudhë. Pikërisht, si pasoj këti informacioni të munguar dhe kësaj vaktësie në dhënjën e transparencës gjithmonë pothuajse për çdo çështje, duke se gjithmonë mbillet një lloj frike, stepje dhe paniku. Kështu ka ndodhur edhe me mikpritjen afganëve, ju e dini që kanë qenë të shumta qëndrime, deklaratat edhe polemikat e njerëzve të cilët shkruajnë në komentojnë rrjetet sociale, madje kërkojnë informacion. Ju si e shihni, duke zbritur nga komunikimi dhe mungesa e transparencës tek çështja reale e mikpritjes së tyre në terrenin shqiptar? Nëse do krijojmë një lloj puzzle-i nisur nga deklaratat dhe mos deklaratat, mungesa e informacionit krijon hamendësime nga më të ndryshmet. Por njëkohësisht nga njëra anë kemi mungesë informacioni nga kryeministri, por kemi edhe deklarata për shkak të kryebashkiakut Veliajt, që thotë I cili është shprehur se ata mund të qëndrojnë pak, mund të qëndrojnë shumë, mund të qëndrojnë dhe të punojnë në Shqipëri.
më thonë, pas kemi indicje që ata mund edhe të qëndrojnë. Atëherë, si po e ushqejmë këto opinion tonin për ta, për t'i pritur, për t'i mikpritur këta afganë, cilët janë në një moment vështirë të jetës së tyre, se u rrezikohet jeta dhe padyshim nëse do pyesë çdo shqiptar, askush nuk do të thotë që ne nuk i duam sepse rrezikohemi. Ata rrezikohen më shumë sa mund të rrezikohet një lloj sigurie apo ekonomie e Shqipërisë. Por shqiptarët kanë treguar që nuk kanë probleme me të huajt. Pra, ne ditët e fundit apo muajt e fundit shohim nacionalitete nga më të ndryshme që qarkullojnë në rrugët e Shqipërisë, të Tiranës, janë të mikpritur, janë sikur për ne zërës e kanë qenë aty gjithmonë dhe nuk përbëjnë në një problematik. Unë nuk po marë kurajon të quaj kërcënim, me gjitha të poju pyës, a do duhet ishte një veshë shtuar ose një vëmendje më e madhe për sigurinë kombëtare në kohën që po përgatitemi të mirëpresim? Shqipëria në fakt e vetmja pasigurim mund të jetë grumbullimi i disa refugjatëve, sepse në fillimisht kishim disa ujgur që u mikpritën, pastaj mujahedinët iranianë, tani do na vinë afganët. Kjo lloj konglomerati, themi, i refugjatëve që vinë në Shqipëri, unë më shumë e shoh rrezikun tek ata mes tyre sesa ata me shqiptarët, sepse shqiptarët e kanë mikpritur të huajin, nuk kanë qenë racist, sepse racizmin e kemi vuajtur në lëkurën tonë kur kemi dalë dhe kemi jetuar jashtë. Dhe kjo na ka armatosur me një lloj vetëmbrojtje që mos jemi racist ndaj tjerëve. Plus edhe faktit që gjithmonë të huajt nuk është se kanë qëndruar gjatë në Shqipëri, kanë qëndruar për pak kohë dhe kanë lëvizur, nuk është se konfliktualiteti mes rasash, të cilat do t'i mikprisnim lehtësisht ne, do të ishte në territorin shqiptar. Prandaj them vëmendje për sigurinë kombëtare. Tani shërbimet inteligjente gjithmonë kanë pasur informacione për fondacione, për shoqata që operonin në Shqipëri, kanë ndërhyrë, i kanë neutralizuar, i kanë shpërndar, i kanë larguar. Besoj se duhet kanë të gjithë informacionet e duhur që të paktën siguria kombëtare mos sënohet. Edhe për këtë na siguron apo na jep një lloj garancie më tepër fakti që këtu është një bashkëpunim shumë i ngushtë edhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që dhe ata do t'i certifikojnë në mënyrë shumë të detajuar dhe të thellësishme, sepse pritet që pjesa më e madhe e tyre të udhtojnë drejt Shtetit të Bashkuar. Për shembull, shërbimet e inteligjencës në Britaninë e Madhe ishin shumë të shqetësuar për veten dhe për gjithë Europën, sepse kishin hezitimin ose hetimin në disa pista se ndoshta talibanët e infiltruar po futeshin dhe kapërcenin kufit e Europës me qëllim sulme terroriste. Mbase ne nuk e kemi këtë frikë, sepse nuk kemi qendra e botës ku një akt terrorist mund të përbënte lajm ndërkombëtar. Kjo na siguron në një farmase, por rreziku mbetet sepse çdo gjë mund të ndodhë dhe kur ka elementë të tillë që kërkojnë të tërheqin vëmendjen, prap pasojat janë mbi shqiptarët, por që të bëhet një zhurmë, sepse terrorizmi është tërheqje vëmendje. Pra çdo akt terrorist është tërheqje vëmendje për një kaos që mbështetet. Nuk është Shqipëria vendi që mund të tërheqë vëmendjen për një akt terrorist, për t'i dhënë një mesazh botës, sepse as kalojnë mesazhet e politikës botërore nga Shqipëria dhe as vendoset gjën Tiranë. Kështu që duhet të ndihemi më pak të rrezikuar në këtë dimension. Më pak të rrezikuar nuk është keq kur je kështu i vogël, sepse rreziku është edhe më i vogël. Avantazhet e kësaj natyre. Ndërkohë ne na duhet të mbetemi në pritje të informacioneve dhe konfirmimeve zyrtare që nuk i kemi. Unë ju falenderoj për prezencën sot në studio. Faleminderit.